që fillon punë 2016-ën, pas 6 viteve pastrua se ati vedhi 100 miliona euro në shtëpi. Faleminderit. I dashur Ergysti e the vetë që kjo fjala vetin ka fituar një faqe qytetarie në Shqipëri. Është edhe anglisht. Edhe kur diskutohet, edhe thjesht dhe vetëm diskutimi fjalës vetin e jep efektin. Rëndësi ka që në mentalitetin dhe në kulturën e shqiptarve, pavarësisht nëse janë në administratë ose jo, është ngulitur fjala vetik. Edhe kjo është një mas parandaluse në vetvete. Diskutimi i kësaj fjale kaq shumë shpesh dhe mrenda ditës madje, është edhe një farë parandalimi. Tania du të ketë vetik në të gjithë qelizat e administratës publike. Unë nuk mendoj se vetingu është një mas permanente që i parandalon fenomenet kriminale në shoqëri. Vetingu është fotografi i momentit, i një gjendje të caktuar për një zyrtar publik. Po mbasi ta bën vetingun, çfarë do të ndodhe? Se ja rezultoi i pasër një zyrtar në momentin që u nështru vetingut edhe e mori certifikatën e pastërtisë. Po kjo nuk do të thotë se ky fitoi imunitet ndaj korrupsionit edhe veprave penale. Jo. Prandaj janë agjensitë zbatuese. Policia e shtetit dhe Ministria e Brendshme me të gjitha agjensitë që kanë varësi, por jo vetëm. Në krahun tjetër është edhe sistemi i drejtësisë. Gjithë agjensitë kanë përgjegjësi sa i takon luftës kundër korrupsionit, krimit të organizuar apo fenomeneve kriminale. Le të themi, nëse do i bëjmë vetin nga saj, atje ja doli për një moment që ishte e rregullt. Për kjo të nesëmën, fillon avazi. Prandaj, kjo është një punë konstante e agjensive lizbatuese. Koncepti vetingut, sigurisht, në ato nivele që është menduar për shkak të reformës në drejtësi, është realizuar. Por e sa u takon zyrtarëve të lartë publik? Ka disa instrumenta dhe mekanizma që kontrollojnë zyrtarët e lartë publik. Le të themi dhe deklarimi pasurisë, inspektoriat i lartë dhe i kontrollet deklarimit pasurive, duke luetur rolin që i takon si pas ligjit, është një mekanizm shumë i rëndësishëm për të bërë skanimin dhe filtrin e zyrtarëve të lartë publik këtë vend. Shku që unë jam për të ecur në linjën e funksionimit të shtetit të zdretës dhe sundimit ligjit. Agjensit në një shtet demokratik, ku sundon ligji, do të duhet bëjnë detyrën. Është detyre jona e përdiqme. Është detyre jona e përdiqme. Këtë përgjigje kam.